Renato Ismeli. Tre golat e tij ndaj Teutës rikthyen shpresën tek Partizani. Fitoria e ardhur nga këmbët e Julian Malos i afront kujt me zonën e Europës dhe sulmuesi e quan këtë si prioritet. Tifozat do presin në rikthimin e Partizan aty ku i takon, si që është në radhë par pjesëmarrje në kup në kompeticion europian, se kanë kohë që presin Partizan në Europës. Pasaj goli se kush e shënon Malo apo shokët e tjerë të skuadrës nuk është garanci. Malo është i lumtur për mënyrën se si skuadra e tij luajti ndaj dursakëve fundjavën e kaluar. Kishte një lojë spektakolare që kishte gjitha, kishte presingun brenda, kishte forcën, karakterin edhe që erdhën golat e bukur. Futbollisti 28 vjeçar nuk pati shans të provonte veten te klubi ku u rrit, por të paktën është rikthyer. Kam qenë pjesë e ekipeve zinxhir të Partizanit, por nëse mani më ishte ajo periudha tranzicionit të Partizanit që erdhën shumë brazilian. Ne durim si shumë letar tjerë, të luam të shkojmë për ekipe të tjera. Kam shumë lëndë që mu realizua ndra për të rikthyer te ekipi im. Edhe shpresoj të vazhdoj sa më gjatë te Partizani. Partizani pret Kastriotin në ndeshjen e radhës, ndërsa 5 pikët largësi nga Skënderbeu, u ka bënë ndrën e titullit krejtësisht të pamundur.